Të gjithë kemi imagjinuar se si do të ishte të vizitonim hapsirën e jashtme. Por ndërsa të qenit një astronaut është një ëndër për shumë fëmijë dhe të rritur, ekziston një astronaut që e gjeti veten në një makth kozmik të vërtet, duke humbur në hapsirë. Gara për në hapsirë. Historia jon fillon në Bashkimin Sovjetik, në Rusi konkretisht. Sergei Krikalev lindi më 27 gusht 1958 në qytetin e Leningradit, i njohur si Shën Peterburg në ditët e sotme. Si djalë i ri, Sergei ishte shumë i vetëdijshëm për garën intensive të hapsirës midis Bashkimit Sovjetik dhe SBA-s. Një rezultat i mesit të luftës së ftohtë të shekullit të 20, gara në hapsirë ishte një seri ekspozitash teknologjike konkurruese, ku secila palë synonte të provonte epërsinë në fluturimet në hapsirë. Me kalimin e viteve, Sergei vazhdoi të mbante sytë në garën hapsinore dhe fitoi një diplomë në inxhinieri mekanike në 1981 nga Instituti Mekanik i Leningradit. Pas diplomimit, Sergei gjeti punë me Energia, organizata industriale ruse përgjegjëse për aktivitetet e fluturimeve hapsinore për programin hapsinor sovjetik. Në vitet e tij të hershme atje, Sergei testoi pajisjet e fluturimeve në hapsirë dhe punoi si pjesë e kontrollit toksor për misionet hapsinore. Sergei luajti një rol kyç në mesin e ekipit të kontrollit toksor gjatë një misioni shpëtimi në orbit të stacionit hapsinor Salyut 7, pasi ai dështoi në 1985 dhe ishte në gjendje të drejtonte nga distanca riparimet e sistemit të stacionit. Pas këtyre sukseseve, Sergei u zgjodh për trajnimin e kozmonautëve. Ky kurs intensiv mbuloi një gamë të tërë të mësuarit në lidhje me hapsirën, duke përfshirë astronominë, mekanikën orbitale dhe metodat e eksperimentimit shkencor. Pas përfundimit të stërvitjes, Sergei më në fund fitoi krahët e tij të kozmonautit në vitin 1986. Nëse po pyesni veten pse po i referohem Sergeit si një kozmonaut në vend të një astronauti, kjo sepse teknikisht kozmonautët janë njerëz të trajnuar posaçërisht nga Agjencia Ruse e Hapësirës. Dhe fjala kozmonaut do të thotë marinar i universit. Në fillim të vitit 1988, Sergei filloi të stërvitet për fluturimin e tij të parë hapsinor me kozjatje të gjatë në bordin e stacionit hapsinor Mir, i cili në atë kohë ishte sateliti dhe orbita më e madhe artificiale hapsinore. Lëshuar më 20 shkurt 1986, objektivi përgjithshëm për Mir ishte hulumtimi se si reagonte trupi njeriut ndaj udhëtimeve në hapsirë, si dhe shkencat vëzhguese, duke përfshirë studimet e sipërfaqes së tokës. Më 26 nëntor 1988, më në fund ishte rradha e Sergei të shkonte drejt stacionit Mir me anë të ekspeditës Soyuz të M7, një misioni përbashkët që përfshinte sipërmarrje hapsinore franceze dhe sovjetike. Misioni përfundoi 151 ditë më vonë, më 27 prill 1989. Në një operacion relativisht të qetë në nënbrezin e tij, Sergei gjeti veten të dëshpëruar për t'u kthyer përsëri në hapsirë, por pa e ditur Sergei, udhëtimi i tij i ardhshëm do ta linte atë të dëshpëruar për t'u rikthyer në tokë. Jeta në Mir. Deri në dhjetor 1990, Sergei tashmë po përgatitej për fluturimin e tij të dytë hapsinor si pjesë e ekipazhit për misionin Soyuz të M12. Më 18 maj 1991, Sergei mbërriti në kozmodromin Baikonur, i cili ishte i famshëm për të qenë porti i parë kozmik në botë që lëshoi raketa në hapsirë. Krahas tij ishte Anatoli Artsebarski, një komandant ukrainas me përvojë, dhe Helen Sherman, astronautja e parë britanike. Kozmodromi Baikonur, i ndodhur në atë që tani është Kazakistani, kishte qenë tashmë vendnisja për disa udhëtime vërtet të mahnitshme hapsinore, duke përfshirë nisjen e satelitit të parë artificial Sputnik më 4 tetor 1957. Ishte gjithashtu vendi nga ku Yuri Gagarin u bë qenia e parë njerëzore që udhëtoi në hapsirë më 12 prill 1961. Ndërsa misioni i Sergeit ishte caktuar të ishte mjaft rutinë sa i përket fluturimit në hapsirë, ai nuk e dinte se për 311 ditë ai do të gjente veten të listuar për krah udhëtarëve historik të stacionit Baikonur. Ndërsa anija kozmike që mbante atë, Anatolin dhe Helen, u afrua pranë Mir pas një udhëtimi dytitor në stacion, sistemi shënjestrimit dështoi, që do të thotë se Sergei duhet të ankoronte raketën e tij manualisht në stacionin hapsinor. Stacionet hapsinore si Mir janë të pajisura me një sistem ankorimi automatik, i cili mundëson dy anije kozmike për të gjetur njëra tjetrën dhe për të qëndruar në të njëjtën orbit. Ta bësh këtë manualisht është një çështje e rrezikshme dhe vetëm një lëvizje e gabuar mund të jetë fatale. Por edhe një herë, djaloshi kokfort Sergei arriti ta ankoronte në mënyrë të sigurt anijen. Mir mund të strehonte deri në 6 persona, por zakonisht vetëm 3 kozmonaut jetonin atje në të njëjtën kohë, sepse ishte shumë i ngushtë.
Stacioni hapsinor pa 16 lindje dhe 16 perëndime të diellit çdo ditë. Dhe për këtë arsye, banorëve të tij do të duhet të bllokonin xhamat për të zhytur stacionin e errësirë ndërsa flinin për të simuluar natën. Kozmonautët zakonisht zgjoheshin rreth orës 8 të mëngjesit në zonën kohore të Moskës dhe filluan punën gjatë ditës duke kryer eksperimente shkencore dhe mirëmbajtjen e stacionit hapsinor. Në orën 13, astronautët ktheheshin në zonën e përbashkët për drekë dhe stërvitje. Në hapsirë është me të vërtetë rëndësishme të ruani forcën tuaj, pasi graviteti ulët ndikon në masën tuaj muskulore. Procesi i humbjes së muskujve, i njohur gjithashtu si atrofi, ka bërë që astronautët të përjetojnë një humbje deri në 20% të masës muskulore në fluturimet hapsinore. Dhe kjo ndodh në misione që zgjasin vetëm 5 deri në 11 ditë. Pas drekës dhe stërvitjes së rëndësishme, kozmonautët do të kalonin edhe 3 orë të tjera duke punuar, plus një orë tjetër stërvitje. Dita mbyllej me darkë dhe pa kohë të lirë në mbrëmje, e cila është e kuptueshme që kaloi duke vështruar një nga dritaret e shumta që tregonin planetin ton, Tokën. Ndërsa të qenit në hapsirë sigurisht që ka mrekullitë veta, jeta në stacionin Mir nuk ishte tamam diçka magjepsëse. Ashtu si anija kozmike imagjinare Millennium Falcon, Mir shpesh mendohej si një kryevepër e inxhinierisë moderne dhe gjithashtu si një mbeturinë e vërtetë. Keq funksionime teknike ishin goxha të zakonshme në Mir, dhe në kohën kur Sergei shkoi për vizitën e tij të dytë në stacionin hapsinor, Mir kishte zhvilluar kaq shumë probleme elektrike saqë dritat vazhdonin të luhateshin në intervale të rastësishme. Jo vetëm që kjo ishte frustruese për astronautët ndërsa ata bënin punën e tyre të ditës, por ishte gjithashtu një kujtesë se sa shumë duhet të mbështeteshin në këtë teknologji me probleme për të marrë frymë dhe për të qëndruar në shtypjen e duhur, me fjalë të tjera për të mbijetuar. Për më tepër, fatkeqësitë e vazhdueshme teknike shpesh bënin që temperatura dhe lagështia e stacionit të ngriheshin dhe të uleshin me shpejtësi, duke u bërë kështu një terren pjellor për mikroorganizmat. Si rezultat, stacioni u pushtua nga myku, por asgjë nga këto nuk ishte rëndësi për Sergein, i cili e konsideronte Mir si një shtëpi larg shtëpisë. Hapsira ishte vendi i tij preferuar, dhe atij i pëlqente ndjenja e mungesës së peshës dhe të mësonte se si të fluturonte nga njëra anë e stacionit hapsinor në tjetrën. Jo vetëm kaq, por Sergei kishte një ekipazh të mrekullueshëm rreth tij, duke përfshirë miqtë e tij të hapsirës, Anatoli dhe Helen, si dhe dy kozmonautë të tjerë, të cilët kishin qenë në Mir që nga dhjetori 1990. Më 26 maj 1991, Helen dhe dy nga kozmonautët e tjerë përfunduan misionet dhe u drejtuan përsëri në tokë, duke lënë Sergei dhe Anatoli në misionin e tyre, mirëmbajtjen dhe riparimin e stacionit.